Ndërsa vendin e ndajnë vetëm 6 muaj nga zgjedhjet e ardhshme lokale, aleati tradicional i Partisë Demokratike, Fatmir Mediu, ka një këshill për liderin e opozitës Lulzim Basha. Është e rëndësishme që opozita ditë trajtoj drejt, do të thonë, se si duhet zhvilluar pushteti lokal dhe të ketë figurat qëndrueshme që më shumë se sa politik prodhon një raport drejt me qytetarin. E për t'i arritur kësaj, kreu i Republikanëve kërkon organizim më të mirë të së djathës shqiptare. Politikisht qofse flas për djathën, pres një, do të thonë, organizim më të mirë të së djathës, pra një kapitalizim të marrëdhënieve të djathës jashtë raporteve subjekteve të tjera. I ftuar në emisionin Kafeinë në INTV, Fatmir Mediu kërkon ndryshimin e kodit zgjedhor e në këtë pikë kreu i Republikanëve kërkon lista të hapura. Propozimi ynë ka qenë një propozim për lista të hapura. Parlamenti shqiptar për një kohë kthye si pazari gjës gjallë. Nuk munguan as sulmet e forta ndaj kreut të qeverisë. Me ndryshimet që bën qeveri tregoj që qeverisë vetëm rama. Do ka krijuar një qeveri si drejtoresh dhe asnjë qeveri si që ket sens politik apo të ket qëllime politike dhe tashmë ka ardhur tek pika nga që nuk ka si çfarë api tjetër përveç se banalitetit, do të thonë një lloj rrugaçurie që zvlen besoj për nivelin e qeverisjes, të vi tek pika që do thonë të shpërfillës e shpërfituroj gjithë politikën shqiptare. Duke folur për karrierën e tij politike, Fatmir Mediu ndal edhe në ngjarjet që kanë shënuar karrierën e tij. Dhe tragjedia që ndodhi është një nga goditjet më të mëdha në jetën time personale dhe politike, dhe një gjë që nuk shkulet nga mendimi im. Dhe po ti bëj analizën sot, mendoj që duke u marrë me gjëra të mëdha, një ministër nuk duhet harrojë që duhet merret me gjëra të vogla, sepse djalli fshihet gjithmonë në detaje. Në detaje. Dhe duhet ndjek me konsekuencë çdo gjë që ndodh.